Kap dhe e kërsat. Aktori i mirë njohur i humorit shqiptar Rasim Thaçi, apo e njohur për publikun si Cima. Humoriste vdeq nga koronavirusi në moshën 70 vjeçare. Subscribe kanalin Shqipbiz që të informoni i pari me lajme nga showbizi. Vajza e ti, Adelina Thaçi, ka reaguar në rrjetet sociale pas lajmit për vdekjen e babait. Aja i ka dedikuar disa fjalë emocionuese babait të saj në rrjetin social Instagram, e ku tregoi se është shumë e pikëlluar për humbjen e babait të saj. Më kapute shpirtin, o babë, shoku im, dashuria ime, shkroi Adelina Thaçi, e pikluar për këra një fotografie të aktorit.